Rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues dhe në vazhdim do të flasim për ditën ndërkombëtare të frankofonisë që shënohet në shumë vende të botës ku ka frankofon dhe e thash edhe në hyrje të programit që numri atyre që duan gjuhën kulturën franceze gjithmonë ka qenë i madh në Kosovë, por nga dita në ditë sigurisht po shën në rritje dhe ka një interesim shumë të madh për të mësuar edhe gjuhën, edhe kulturën, edhe traditën, edhe gjithçka që ka të bëjë me Francën, me kulturën franceze përgjithsisht. Dhe ne do të flasim për këtë temë, në fakt vazhdimisht ka aktivitete në vendin tonë për ditën ndërkombëtare të frankofonisë, ka aktivitete në çdo vit kur shënohet kjo ditë dhe aktivitete të tilla do të ketë edhe në ditën e sotme. E di që po flas pak shpejt dhe ndoshta për kthyesit po ja vështirësoj punën. Merci. Faleminderit ambasador, pra e kemi ambasadorin e Francës në Prishtinë me cilin do të flasim për këtë ditë ndërkombëtare të frankofonisë, për interesimin për frankofoninë përgjithsisht në Kosovë, për bashkëpunimin mes të dyja vendeve, se sigurisht ka shumë bashkëpunim, por ka shumë hapësirë sigurisht për të thelluar ky bashkëpunim edhe në fusha të tjera. Ambasador, faleminderit shumë që keni ardhur në studion e programit të mëngjesit, na keni nderuar me pjesëmarrje. D'abord, merci beaucoup à Glon de m'avoir invité. C'est effectivement un moment important parce que nous sommes dans les semaines de la francophonie. Qu'est-ce que c'est la francophonie? La francophonie, c'est d'abord une organisation internationale qui a été créée il y a presque 50 ans. Në fakt para se të flasim edhe për frankofoninë, po duhet t'ju them diçka, një përshtypje që e krijova sapo ju pash, zakonisht na ndodh që kur vinë ambasadorët, vinë edhe me një numër të madh të përcjellësve të atyre që i shoqërojnë. Ju erdhët i vetëm, shumë modest. Oui, alors je vais parler d'abord évidemment de ce que nous faisons au Kosovo parce que c'est important. Je voudrais également dire avant de mettre l'accent sur ce que la francophonie va faire au Kosovo, pour rappeler quand même que c'est un espace de 280 millions de personnes qui partagent une langue en commun et 120 millions de personnes qui apprennent le français. Et au Kosovo, c'est maintenant une tradition. Le Kosovo est un membre observateur de l'Organisation internationale de la francophonie. Donc le Kosovo fait partie activement de l'espace francophone. Et nous organisons ici au Kosovo, avec le soutien des ambassades de plusieurs pays de la francophonie, l'ambassade de Belgique, l'ambassade du Luxembourg, l'ambassade de Suisse, l'ambassade de la République tchèque, l'ambassade de Hongrie, l'ambassade du Canada également, toute une série d'activités pour faire connaître la francophonie ici à la jeunesse du Kosovo. Alors, nous organisons notamment... Nous organisons notamment différents spectacles, différents concerts, 3 concerts à travers le mois de la francophonie, un concert français, un concert suisse, un concert canadien. Nous avons également un festival du film francophone qui aujourd'hui est consacré au film policier. Et nous avons différentes activités en soutien de ceux qui apprennent le français au Kosovo, notamment un festival des apprenants du français. Nous avons une présentation des études en France et dans l'espace francophone. Donc c'est un mois sur lequel nous avons toute une série d'activités qui sont soutenues aussi par les autorités kosovares. Nous avons le soutien du ministère de la Culture et le soutien du ministère des Affaires étrangères. Donc c'est l'occasion de présenter à la jeunesse du Kosovo d'abord notre langue et deuxièmement le fait que cette langue est un accès à d'autres choses, des valeurs culturelles, des valeurs démocratiques et aussi des possibilités d'études et d'emploi. Nous avons des accords Erasmus qui ont été signés entre la France et 3 universités au Kosovo, l'université de Pristina, de Prizren et de Mitrovica. Donc les jeunes kosovars qui apprennent le français peuvent aller étudier en France grâce aux accords Erasmus ou par des bourses. Ils peuvent également étudier en Suisse, au Canada, dans tous les pays de la francophonie. Donc la francophonie est une ouverture pour la jeunesse et une ouverture à l'intérieur de la jeunesse parce que la langue française est un moyen de communiquer
avec d'autres jeunes à travers le monde et de découvrir un autre champ culturel. Donc c'est cet aspect passerelle, ouverture sur des valeurs, ouverture sur de la culture, mais aussi un intérêt très concret pour les jeunes kosovars. Ça permet de trouver du travail, ça permet d'aller étudier ailleurs, notamment dans d'excellentes universités en France. Donc c'est une porte ouverte sur le monde. Je crois que c'est comme ça qu'il faut voir la francophonie. D'abord un espace de valeurs et ensuite une porte qui ouvre sur le monde, sur d'autres espaces. Ça permet d'aller en France, au Canada, en Suisse, de rencontrer les gens éventuellement. Donc c'est tout l'importance de la francophonie. Je crois qu'elle est d'abord adressée ici aux Kosovars. C'est vraiment pour expliquer ce qu'est l'espace francophone au Kosovar et puis surtout la jeunesse. Parce que c'est la jeunesse qui peut le plus en profiter par les études, par le voyage, par la possibilité de discuter avec les francophones à travers. Në fakt, unë kam pak probleme me përkthimin e gjuhën shqipe, po besoj me gjuhën frënge, në fakt, që të mbi përkthimin e gjuhën shqipe, po besoj që përkthimi në transmetim nuk është i tillë ashtu si po mbije mua, po mund ta marr me mend pak çka po flisni ju edhe duke pas parasysh që kam mësuar për shembull gjuhën frënge në shkollën e mesme dhe dija sa për t'i kuptuar edhe ato fjalët që elementare disa prej cilave ju edhe po i thoni. Po flisni për aktivitetet shumë për atë mundësinë e mirë që ofron mësimi i gjuhës frënge, i kulturës frënge përgjithsisht dhe si më thonë, nëse e din këtë i ke dyert e hapura në shumë edhe të botës. Po sa jeni të kënaqur ju me interesimin e qytetarëve të Kosovës për të kuptuar dhe për të mësuar më shumë edhe për kulturën edhe për gjuhën frënge? Oui, alors la langue française est une langue qui traditionnellement avait un rôle important dans les Balkans et qui aujourd'hui est une langue qui est en train de réensemencer parce que c'est une langue qui aujourd'hui est une langue qui essaie de retrouver un élan et une vraie place au Kosovo. Nous avons créé une association des professeurs de français au Kosovo. Nous travaillons étroitement avec le ministère de l'Éducation. Et je crois que le Kosovo a vocation à rejoindre l'Union européenne. Nous l'espérons le plus vite possible. Le français a une place naturelle dans l'Union européenne parce que le français est la deuxième langue la plus parlée dans l'Union européenne. Et je crois que le Kosovo ont tout intérêt à investir le français comme une langue. Le français est une langue d'avenir. C'est une langue économique, politique. Donc il y a trois raisons pour les jeunes, et c'est une langue de culture aussi. Donc il y a 4 raisons pour les jeunes du Kosovo de vouloir apprendre le français. L'importance économique de la France et de l'espace francophone, politique et culturelle, et je crois que c'est là-dessus qu'on travaille en liaison avec l'ensemble des professeurs de français. Nous travaillons également avec les jeunes fonctionnaires du Kosovo. Nous avons cette année un programme pour former 65 fonctionnaires kosovars à la langue française, et nous espérons que nous allons pouvoir maintenir ce programme dans la durée grâce au financement de l'Organisation internationale de la francophonie. Donc nous sommes très présents et nous pensons que le français n'a que de raisons pour renforcer sa place et son influence au Kosovo. Influence en tant que langue culturelle, langue politique et langue porteuse de valeurs humaines, démocratiques. Ju thotë që po ofroni trajnime edhe për mësimdhënësit, apo jo, dhe është edhe ajo shoqata e mësimdhënësve të gjuhës frënge në nivel vendi. A jeni të kënaqur me atë se sa mësohet gjuha frënge në shkollat e Kosovës, në shkollat e mesme për shembull, e di që në gjimnaze për shembull, në disa shkolla është si lëndë obligative kjo. A ka hapësirë për të ushtri rende, për të mësuar rende edhe në shkolla të tjera të mesme, por edhe fillore, mbase në klasat e larta të fillorës? Alors nous avons une petite difficulté avec les établissements scolaires.
Parce que c'est pas le nombre qui compte, c'est la quantité, c'est la qualité. Nous savons très bien que le français aujourd'hui n'est pas en compétition avec l'anglais. Dans une certaine mesure, compte tenu des liens privilégiés avec l'Allemagne, il n'est pas non plus en compétition avec l'allemand. Mais ce dont nous avons besoin, c'est que l'enseignement du français soit bien construit et que les enfants qui apprennent le français arrivent avec une bonne maîtrise du français à l'université. Nous travaillons, comme vous l'avez dit, beaucoup pour renforcer le français dans le système scolaire. Mais notre objectif, c'est renforcer la qualité des filières qui existent, plus que de renforcer le nombre et la quantité. Tout simplement parce que si un jeune kosovar veut aller étudier en France, il y a des possibilités fantastiques d'études en France, dans des conditions grâce à Erasmus exceptionnelles. Il faut qu'il parle français. Parfois, les jeunes kosovars que je rencontre sont surpris de découvrir que dans l'université française, on parle français. Donc, si les jeunes kosovars veulent profiter pleinement de toutes les possibilités d'études en France, il faut qu'ils apprennent le français. Megjithatë, është edhe qendra e kulturës franceze, apo jo, këtu në Prishtinë, ku mban aktivitete të rregullta kulturore, aktivitete të tjera, por edhe ofron kurse për mësimin e gjuhës frënge, apo jo? Në Prishtinë, nuk e di nëse është edhe në qendra tjera. A është edhe kjo ideja që të zgjerohen edhe këto kurse, edhe këto aktivitete të shkojnë sa më afër qytetarit kudo që ai ka interesim? Nous avons la chance ici d'avoir une alliance française qui permet à tout jeune ou moins jeune kosovar, à tout kosovar qu'il souhaite, d'apprendre des français dans un cadre qui est professionnel, qui débouche sur des certifications linguistiques, et qui permet notamment aux jeunes étudiants qui n'ont pas appris le français à l'école d'acquérir grâce au cours de l'Alliance française la certification linguistique qui permet de s'inscrire dans l'université française. Même si une personne kosovare, un jeune étudiant, n'a pas étudié le français, grâce à l'Alliance française, s'il souhaite venir étudier en France, il peut acquérir le niveau linguistique qui lui permet de présenter un dossier dans l'université française. Donc, il y a pour nous ces deux piliers qui sont importants. Le premier pilier, c'est consolider le français dans le système d'enseignement du Kosovo. Et puis pour ceux qui n'ont pas eu la chance, la possibilité ou l'envie dans leur jeunesse d'apprendre le français, de pouvoir se retourner vers l'Alliance française pour apprendre le français et acquérir ces certifications. Et ensuite, pour la possibilité soit d'être recruté par une entreprise française, soit Po sa i përket shpërndarjes së këtyre kurse, së këtyre aktiviteteve edhe në qendra tjera, a është një plan i afërt ky? Alors, pour l'instant, l'Alliance française n'est présente qu'à Pristina. Nous avons ouvert des discussions avec l'université de Prizren. Voir si l'Alliance française pourrait ouvrir une antenne 2 fois par semaine à l'intérieur de l'université de Prizren pour les jeunes étudiants qui voudraient apprendre le français. Et nous espérons que ces discussions pourront aboutir. Et maintenant, la balle est du côté de l'université de Prizren. Le recteur de l'université soutient cette initiative. Mais il reste qu'au conseil d'administration de l'université de valider cette initiative. Donc nous espérons, pour l'instant, les discussions sont en cours, nous avons cette possibilité d'étendre à Prizren
që Alianca Franceze gjithashtu do të vendoset edhe në Prizren, por tani për tani Alianca Franceze vetëm në Prishtinë dhe kurset e frangjishtit organizohen nga Alianca vetëm në Prishtinë tani për tani. Ju folit më herët edhe për rëndësinë që ka gjua franceze në Bashkimin Evropian, apo jo, ku edhe ne po pretendojmë shpejt, nuk e di sa shpejt, po të vim atje dhe të bashkangjitemi atyre shteteve anëtare. Po gjua franceze për te kësaj është gjuhë e kulturës, gjuhë e artit, gjuhë e politikës, po e them, e shkencës, gjuhë shumë e rëndësishme, apo jo edhe në nivel botëror. Sa ja shton kjo rëndësinë, si me thonë edhe rëndësinë që ne ta kuptojmë këtë dhe ta mësojmë shumë të tepër, ta duam shumë të tepër gjuhën franceze edhe kulturën normalisht që e duam, sepse kemi mësuar shumë për të. Absolument. Et puis, j'en profite également pour signaler qu'à partir du 28 mars, il va y avoir de nouveau des vols directs entre Pristina et Paris. Qui veulent découvrir in situ la culture française auront do të mund të udhtojnë, të zbulojnë në fëmijën, në kulturën, gjuhën. Dhe këto do të jetë fluturime të lira, me qëmime të arsyeshme. Edhe nëse edhe deputetët sot e mirëtojnë demarkacionin, atëherë kjo do të jetë edhe më lehtë për të shkuar. Ndërguat atje ku pa të planifikuar t'ju pyes në fund, ambasador, po me që jemi këtu me njerë, po ju pyesem për të rikthyer më pas edhe për të folur pak për këtë bashkëpunimi që ne kemi. Në fakt, sot është një ditë shumë e rëndësishme për Kosovën. Pritet që të votohet demarkacioni, të diskutohet për këtë temë, të votohet ende është diskutabile kjo, nëse janë votat e nevojshme ose jo. Qa prisni ju dhe cili është mesazhi juaj për gjithë ata deputet nga cilët varet nëse do të kaloj kjo ose jo, edhe nëse do të kaloj kjo kushti fundit që na ka mbetur për liberalizimin e vizave? C'est effectivement très important. Po është shumë rëndësishme. J'ai l'occasion de le dire, s'agissant de la démarcation de la frontière. Sa i përket demarkacionit të kufirit. Les clés sont à Pristina, elles ne sont pas. Çelësi i kësaj që është thjesht në Prishtinë. Et nous avons tous vu les sondages sur l'opinion publique kosovare sur la démarcation de la frontière. Les derniers que j'ai vus, plus de presque 90% de la population kosovare veut la libéralisation des visas. Donc il y a un consensus qui demande aux députés d'être raisonnables që ta miratojnë këtë marrëveshje. Pra, qelësi i gjithës kësaj çështje është në Prishtinë, në Parlamentin e Kosovës. Deputetët e Kosovës që ata janë të cilët mund të vendosin dhe ta përmbushin këtë kriter për liberalizimin e vizave. Në fakt është një temë që po zgjat në të paktën 3 vjetët e fundit në Kosovë dhe ka ato ulljet, ngritjet, debatet e shumta që janë bërë rreth kësaj teme, edhe ju si ambasadë, si ambasador keni qenë i përfshirë edhe në këto diskutime. Në bazë të gjithë kësaj në për cilin kemi kaluar, ç'a prisni ju sot? Dhe edhe në bazë të kontakteve, po i them, edhe informatave që i keni. Il est toujours normal qu'il y ait des débats en démocratie. Është precisht normal që ka pasur debate. Mais quand l'intérêt national est en jeu, është një çështje është për një kufi ndërkombëtar, domethënë mes shteteve. C'est comme ça dans toutes les démocraties. Në të gjitha demokracitë është kështu. L'intérêt général doit prévaloir sur les intérêts particuliers. Pra duhet të dominojë interesi nacional para interesave të tjera. Et aujourd'hui, il est demandé aux députés de faire prévaloir l'intérêt général sur l'intérêt particulier. Dhe duhet që interesi i përgjithshëm të kërkohet deputetëve që interesin e përgjithshëm ta vënë para çdo interesi tjetër. C'est clairement ce qu'attend la population du Kosovo. Është thjesht e qartë, këtë e kërkon popullata e Kosovës. Dhe popullata e Kosovës e meriton liberalizimin e vizave, apo jo, nëse nuk jemi në BE dhe nëse na duan edhe disa vjet për të qenë në BE, të paktën për të lëvizur të lirë, këtë e meritojmë, si qytetarë, po e themi. Chacun doit prendre ses responsabilités. Quand l'accord sur la démarcation de la frontière sera ratifié, gjithë duhet të marrë përgjegjësitë kur të miratohet marrëveshje për kufirin. Maintenant, c'est au
Kosovo de prendre ses responsabilités. Është koha për Kosovën që t'i marrë përsi për përgjegjësitë e veta. Dhe sot ka një qelësat janë në Prishtinë për zgjidhjen e kësaj çështje dhe përmbushjen e këtij kriteri. Në fakt, ambasador, ka dhe zërat të tjerë këtu në Kosovë, ku thonë që edhe nëse kalon demarkacioni, prap neve nuk na garantohet, si me thëmë, liberalizimi i vizave, dhe pse thuhet që ky është kushti vetëm, herë edhe një ndër dy kushtet, ky edhe luftimi i korrupsionit. Me kalimin e demarkacionit, a e kalojmë edhe këtë hap, edhe këtë vështirësi? Il y a effectivement deux conditions. Po është vërtet janë dy kushte, dy kritere. La deuxième condition est suivie par l'Union européenne. Është i dyti po ashtu që është vendosur nga Bashkimi Evropian. Ce sera elle à la Commission d'évaluer les Dhe është Komisioni Evropiane që do ta bëjë vlerësimin se është përmbushur kriteri tjetër. Et tout le monde espère que ces progrès seront réels. Dhe gjithë shpresojnë se ka pasur përparim real. Et si l'évaluation de la Commission est positive, dhe nëse evaluimi, vlerësimi i Komisionit Evropian është pozitiv, une décision sera préparée pour que le Conseil qui rassemble les États membres dhe do të përgatitet vendimi për Këshillin e Evropës që të propozoj heqjen e vizave. Pa kjo do kalon pas punës së Këshillit Evropian. Do të ketë gjithashtu në çdo rast do të ketë një afat prej 4 deri në 6 muaj para se të merret të kryhet kjo çështje. Nëse është ratifikuar, pra është çështje procedurave që duhet të përmbushen gjitha procedurat që marrin një kohë caktuar. Në një skenar tjetër, nëse, si pyetje të fundi po bëj edhe këtë, nëse nuk kalon edhe sot demarkacioni dhe ka një afat të shtyje, nuk e di, për një periudhë të pacaktuar, mbase derisa të mblidhen deputetët për të diskutuar edhe një këtë çështje, çfarë na pret, cilat janë rrugët e tjera? Tout dépend de vos parlementaires. Gjithçka varet nga deputetët e juaj. Je crois qu'on est maintenant à un moment de vérité. Jemi në një moment për ta thënë të vërtetën. Et si le Parlement du Kosovo ne ratifie pas un accord que le gouvernement a signé, nëse parlamenti nuk e ratifikon një marrëveshje që është miratuar nga qeveria, sur le plan international, në plan ndërkombëtar kjo, vous voyez bien qu'il n'y a pas seulement une difficulté avec l'Union européenne. Se nuk do të ketë vështirësi vetëm në Bashkimin Evropian, Avec l'OTAN, por gjithashtu edhe me NATO, sepse është fjala për një vend fëqin që është antar i NATO-s, marrëdhëniet bilaterale me Bashkimin me Malezi, sepse opozita në Malezi është duke sulmuar qeverinë e Malezis lidhur me kufirin. Dhe e dini se pra në vërtet do të shpalosë një seri probleme nëse nuk ratifikohet marrëveshja me demarkacionin me Malezi. Pra kjo është një vendim në interes të përgjithshëm të Kosovës dhe të popullit të saj. Dhe është një realitet që duhet të... Nuk është çështje e Unionit Evropian vetëm, por edhe është një përgjegjësi e deputetëve karshi popullit të Kosovës. Plus që humbë edhe kjo mundësia fundit për të liberalizuar vizat brenda këtij viti apo jo, më pas, nëse ndodh ky skenari i moskalimit të demarkacionit. Vous avez deux grandes périodes pour les conseils européens. Janë dy periudha për Këshillin Evropian. C'est en juin et c'est en décembre. Është muaji qershor dhe muaji dhjetor. Ka këshilla ndërmjet këtyre periudhave që mblidhen. Por janë dy datë, dy muaj më të rëndësishëm për Këshillin Evropian. Dhe mbledhjet që marrin to. Pra nëse nuk merret në diçka në qershor, atë shtyhet për në muajin dhjetor. Pra ka pasur një zhvillim të rëndësishme për Ballkan, në fjalë për strategjinë që është publikuar muajin shkurt për samitin e Sofisë që marrët muajin maj.
për Ballkanin. Pra, nëse nuk ratifikohet tani, mund të ketë një shtyre deri në 6 muaj, domethënë për liberalizimin e vizave. Zoti ambasador, faleminderit shumë që ishit në studion e programit të mëngjesit. Merci. Dhe sigurisht u ndalën pak edhe te kjo tema 2, duke ditur rëndësinë, duke ditur që sot gjithë qytetarët janë me sy e vesh drejt Parlamentit të Kosovës për të kuptuar se çfarë do ndodh në orën 4 kur është caktuar edhe seanca. Shumë faleminderit njëherë. Edhe u shkofshin para këto aktivitete që keni për ditën e sotme. Ne të nderuar shikues e përmbyllim këtu me këtë pjesë. Shkëputemi tani nga studio programit të mëngjesit me muzikë për të rikthyer më pas për ndjekur edhe materialet e biseda tjera që janë.